Pani Zoti Veliaj, në 8 vite vazhdoni ende premtoni 24 orë ujë në Tiranë, e cila nuk e ka 24 orë ujë. Nuk e ka dashur, po Tirana e 2015-s kishte vetëm 10% 24 orë. Tirana e 2015-s ishte gjithashtu 42 km katror. Tirana e 2023-shit ka 70% ujë 24 orë. Pra, 7 fish, po në një territor 29 herë më të madh. Kështu që po ti ishte për të krahasuar qytetin. Jo, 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 flasim dhe për Bërgjitën. Do të flasim dhe për Farkën. Do të shkojmë tani të shkojmë tek Lavamani këtu. Për qytetin. Farka kishte 2 orë. Shkojmë tani këtu ke Euronews-i. Ju sfidoj të treve. Hajde shkojmë hapim tani çezën këtu. Hajde te shtëpia ime, zoti Vili. Ku e ke shtëpinë, zonjë? Tek liçeni i Tiranës. Te kush liçen i Tiranës? Unë paguaj përveç se i jap taksa bashkisë për. Te kush liçen i Tiranës? Unë paguaj edhe për depozitën te liçeni artificial. Ju më sot ta verifikojmë te cili pallat ke? Unë ankohem gjithmonë për ujin e Tiranës, është publik madje. Te cili pallat më të ta verifikoj unë? Tek pallati, tek diga e liçenit, pallati i kuq. Po pallati i kuq ke diga. A një pallat i ndërtuar mund mes liçenit, me që ishim kundër ndërtimeve. Me lejen e Edi Ramës në fakt. Dakor, dakor. I cili është krenar për atë ndërtim. Jo, nuk po them gjë. Pyetur për atë ndërtim ka thënë, po them, thjesht po them, ata të tjerët duhet të jetojnë mirë, se kur na ndodhen ne s'ka si problem. Po e marr si shumë personal pra me ata të tjerët nuk duhet të jetojnë afër liçenit, pra, po kur e kemi ne është okay Edi Rama dhe gjithë ne socialistët. Tani. Tani. Në atë pallat në atë pallat, që ti e ke ndërtuar jashtë rrjetit, jashtë rrjetit ujit, dhe që kemi pas problematika me administratorin. Mora shumë vetë në poshtë problemi gjithë Tiranën kjo. Tani ujtova, ti ke një administrator pallati, i cili ka për detyr... Mora pa më themi me pallatin tim, tani... Mora vetë shumë të shumë, mund të sjarove e në stumë. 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 Po. Unë jam sjaroj ujin Tiranë, ti thu pallati im. Do un po ta marr me fjalë që di rasin e pallatit tënd. Po mos u merr pallati. Ke, po se më thënë ujin e Tiranës. Kjo është ujin e qytetarëve. Mo kjo më bën, mo kjo më bën menaxher serioz, un merrem me çdo gjë. Se po mos merresh, do thoshë ky është një tangëllik që s'ka interes. Un pikërisht do të çmoj. Po pra po, nuk kanë 24 orë. E di rastin tënd. Dhe rasti jot ishte rasti tipik një administratori të papërgjeshëm që harronte të pastronte depozitë. Dhe për sa kohë që kjo bashki, fal. Okej, okay, e ka fajin administratorit, do more, e kuptuar. Po, a më pëthe e masero palatin. Po për qytetarët, zoti Veliaj. More, qytetarët, ndjenë siguri se kur thonë, kur kjo e di egzaksisht që a i ka ndodhë palatit të Erlës, po? Kjo qartë azi nuk neglizhon asgjë. Dhe kur unë ju them, në farë këtu ku jemi. Unë e kam me administratorin më të madh të Tiranës që jeni ju, zoti Veliaj, administratorin e madh 24 orë për qytetarët e Tiranës, ta lëm atë timin se nuk është ai problem. Po mi më sa më the tani. Si shumë qartazi sot ka ardhur e lartë e shpëlar dhe nuk është e vërtet kjo. Pallati yt, pallati yt. Po patjetër, pa atë depozit kush ta mbush bashkia e Tiranës. Dhe zgjidhja që ka dhënë bashkia, sidomos në ato pallate që janë ndërtuar, sidomos te pallati që është ndërtuar mund mes parkut. Është që unë do të mbush depozitën dhe Erlam Hilli, familja vet, banorët aty kur ta hapin çezmën do kenë ujë 24 orë. Po ato ujë nuk ta sjell zana e malit, ta sjell bashkia e Tiranës deri aty. Madje kjo bashkia e Tiranës është siguruar që nga Bovilla mespërmes Zallherit ka bërë një rrjet 19 km. Po më ta shpjegoj se duke ilustruar tëndin e shpjegojnë të tjerë. Po më jepo marr farkë. Po marr farkë. Erda, problemi që ndron këtu. Mos i doni që tua shpjegoj. I ke rritur çmimin e ujit 50%. Dhe Tirana sot nuk ka ujë 24 orë siç ke premtuar, pra ti do të ballshën premtimin tënd. A ke bërë ti punë për kur hap çezmën ti ke bërë punë? Fal, fal, a ke bërë punë ti për të bërë si ju thoni? Për rritjen e ujësjellësave ti ke bërë, ne s'po ta mohon njerëj. Ne po të përballim për ballin tim tonë. Ka vajtur çdo cep 100%, patjetër, mund të thash vetëm 100%. Po ata kryesin ti në Tiranë janë me morë vërtet sërish për qytetin, morë vërtet sepse në fshatra është tjetër histori. Po ti marrim me radhë më shumë. Janë me depozita. Ti marrim me radhë më shumë. Pra, është ditur çmimi ujit, po. Po pse more? Ka 24 orë? Jo. Po më dëgjoj. Kjo është premtimi që ke dhënë. Kjo është. Dëgjoj more Berti, më dëgjoj tani se tani. Po më dakord, po të flasim, po të themi një gjë se mos. Të mësoj unë shaftilografin ty. Ti je mirë stres sa më lër të dëgjoj. Vetëm kam dëgjuar, jo, po shikoj ne lëzetarë kemi përgjegjësi më tepër se ka. Më lër more ta dëgjoj. Mi unë po s'po flas. Jo, vazhdo. Tani më pyetët një herë për fshatin, jemi në Fark. Jo, unë më pyetët një herë për një gjë të përgjithshme, më pyetët një herë për gjë të përveçme. Do ma lini mundsinë që të përgjigjem? Po. Plani 5 vjeçar, prandaj themi plani 5 vjeçar, kaloi në 2019. Në 2019. Dhe është plani 2019-2024. Plani 5 vjeçar përfshin disa çështje. Spari të vi një linjë direkte ujë nga Bovilla, e cila më përpara ishte si kullusa makaronash more Berti, kalonte aty dhe vaditej Misri në kohën e qoftë largut. Tani ai nuk është më, është bërë një linjë dedikuar nga Bovilla deri tek impianti mbi kodrën e Paskuqanit. Impianti kodrës Paskuqanit, se mirë të vjen uji tani i pandërprer. Po ku filtrohet? Pra mirë që të vjen fillitrashmë, nëse është e njëjta kokë gjilpërë, si do futet?
Për herë të parë më Berti që nga koha e kooperacionit italian. Dakor, këtu i dini ju para se do të bëni premtimin zotë Veliajta. Po më lërë më të kuptoj. Nuk keni rritur çmimin, e thap, e përmendi Berti. Por Erila, po ti ke bërë gafën këtë emision, është të themu tani, ti di këto para se të merresh me gazetari, po njeriu dha mëson me shpirtin siç mësove ti. Shumë zinj tani tani më bëhet kot. Kur rritet të çmimin 24% e premtuat për ujin 24 orë. Po Erila, nëse qëllimi yt është të mos më lësh të flas, më mirë mos më fto dhe sigurisht të flas. Po për sa kohë që më ftove dhe zotëria më bën një pyetje, me shumë përulsi, po mundohem t'ia shpjegoj dhe me terma të kuptueshëm, që duke i përgjigjur Berti ta kuptojnë të gjithë, besoj mëson dhe ti. Ne dim se si kanë qenë hallet e qytetit Tiranë. Po më lër më ta shpjegoj se më morë 10 minuta. Se makaronash. Më morë 10 minuta, po jo më ta dish se ishte një shtet edhe një qeveri dhe një kryeminist që i lejonte se thoshte të marrim vota duke u bërë ministri, duke u idhur ministri me Evian. Dhe po ta shpjegoj pra, fillimisht, kullucën e makaronave duhet ta bënim një tub të pa penetrueshëm edhe të pa vandalizueshëm nga Liri Demokraci. U bë ajo tani. Vjen më shumë ujë në Tiranë, çështja duhet të filtrohet, dhe po të them që po i thoja Bertit që nga kohë kooperacionit italian në ato vitet e hershme të 90-s nuk ishte bërë dyfishimi i kapacitetit të filtrimit, se mund të të vijë gjithë ujë, po s'ke kapacitet ta filtrosh. Ka është bërë një investim, ti ndoshta nuk e shef ke lagja jote, po një investim që nuk ishte bërë për 30 e ca vite. Vim tani ke çështja e çmimit të ujit, se nuk duhet të bishnoj asnjë temë. Uji në Tiranë sot është 65 lek metri kub. Uji në Kamën sot 67 lek për metër kub. Uji në zonën nga Vjenti, Korçë, Pogradec është 120 dhe 140 lek për metër kub. Jemi akoma tek fasha e bashkive e kemi më lirë se Kamza sot. Por, nëse uji s'kishte vlerë dhe shpërdoroi, nuk tjetë njëri. Patjetër, pra po morën kredi. Kanë ujë të pishëm. Ja më dëgjoj, ja më dëgjoj, dëgjoj. Cilësia e ujit në Tiranë nuk është e pishme. Po më dëgjoj more Berti. Po tani ti themi hafa gjë. Po do të them unë thjesht të lë të mbaroj një përgjigje. Në Korçë nuk blejnë ujë. Korça është modeli, nuk blejnë. Patjetër more se ne marrim nga e marrim nga çfarë tjetër more se e morën tjetër histori, është tjetër histori. Doli qeveria dhe doli garant, ndërkohë unë kisha kompaninë falimentuar more Berti. Se unë blej ujin, ose qytetarët shumë sa e blejnë. Po pa të shumë se në Londër dhe në New York blejnë ujë mërë të njësë mërë në thonë edhe në Paris. Edhe në Paris, ja po të them dhe njërë pra. Ati ishte dy fish, sepse duhet paguar kredia që u morë. Ndërko që unë nuk pranova të bëj ujnë 120 dhe 120 lek, se do merë edhe më shumë kredi. Po të gjithë ju do mi ishit hedhur në fytë, sot kemi arritur të bëjmë këto investime, e kemi të quar Tiranën jo 100%, po nga 10% Tiranën e vogël, e kemi të quar në 70% Tiranën e madhe më 24 orë. Dhe pjesë e investimit tani është rrjeti kapilar. Çfarë është rrjeti kapilar? Në vend të shumë depozitave, në vend të shumë depozitave, bëhet një depozitë e madhe në një kryqëzim të madh. Fjala vjen tek pallati i Elës, tek ai triangulo ose te hyrja e gardës. Pra dhe në vendet e tjera nuk është ujë presion non stop, se humbet ujë në rrjet pafund. Pra dhe në vendet e tjera me depozita qendrore të shumë pallateve bëhet për të ruajtur presionin barik të njëjtë në rrjet. Tani në këtë fazë ku jemi, me shumë pallate të vjetra, në disa raste kemi bërë uljen e depozitave poshtë dhe kalimin e depozit të përbashkët, aty ku kemi gjetur bashkëpunim, se ka dhe ca njerëz që thotë ora unë jam e qira këtu s'kam interes të bashkëpunoj. Ishte edhe pra, ideja e heqjes së depozitave nga çatitë nga taracat edhe për efekt të sigurisë të tjerë. Nga një treta për tërmetet, nga një treta ku do vendosen këto poshtë pallatit. Të t'jap shembuj pafund, e ftoj Euronews-in nesër të çikoj si funksionon projekti kur administratori dhe banorët vinë me një kërkesë në bashki. Bashkia ju jep gjithë piketimin, ju hap dhe grobën, shkohet në një depozit të përbashkët për një grup pallatesh dhe hiqen depozitat lart. Fakti që 1/3 e ka bërë do të thotë që ku ka pas bashkëpunim, ne kemi ecë përpara. 1/3 e 1/3. 1/3 jap me ndërkohë taracat vazhdojnë të jenë. Po më disa më mos i keni se akoma do besim që ai thotë jo ta kemi herë për siguri, se ajo është pronë e tij private me qira fjala. Pra, sigurisht kemi të bëjmë me një komunitet edhe prej kësaj çytjes politikës dyshues. Jo po çfarë do bëhet tek parku Rinia mos bëhet kull, jo po ke këmbë lodrave. Pra, Tirana ka ujë sot apo nuk vjen dot sot apo kapaciteti i mbledhjes i Tiranës? Ja ti shpjegoj. Është i rezervuar. 70% kemi kaluar 24 orë. Ndërkohë mund të them që në 98 është dhe kjo historia ku ti depozitën e ke dhe ti nuk vjen pa larën emision, se ti kur e hap çezmën ti ke ujë, pa atë depozit ta mbush bashkia derisa të mbarojë dhe pjesa e fundit e investimit që është unaza e presionit. Pra siç kemi një unaz që çon këtu në unazën e 5, që çon presionin e trafikut, është një unazë ngjashme që çon presionin e ujit. Tani të marr të sqarova Tiranën urbane, po të sqaroj Tiranën rurale. Këtu në Farg, miku im, vinte 2 orë në ditë. Sot e ditë cila është ankesa më e madhe që na vjen nga Farga? Se tani e keni çezmën plot, dhe thash mbaron emision ose po dhe tani live po doni të shkojmë, e keni çezmën me ujë.
Me dukush të ankesa më e madhe që na vjen nga pasunarët e Farkës, të shtohet i çik më shumë se s'na mbushet pishina, kur hapen pishina tani në maj. Pra kemi kaluar në problemet botës parë, kishim problemet botës tretë. Ndërkohë, teksa avancojmë dhe kemi dhe një vit kohë për këtë plan 5 vjeçar 2019-2024, morëm kredi, nuk e financonte njerimi ku im Bashkinë e Tiranës dhe ujësjellësin se s'kishte fuqi paguese, ishte komplet e falimentuar. Morëm kredinë e parë nga Berzhi që bën këto investime që tash filtrimin. Të t'jap një shembull tjetër. Me gjithë këto pra, mora një zonë, domethënë, premtimi dhe për këtë mandat të tretë është 24. Jo, jo, mbaron vitin tjetër në këtë punë, për sa kohë që është mbaruar për 70% Tiranës dhe pjesa tjetër gjithsesi e ka me sistemin e depozitave, nuk del njerëj pa higjienë nga shtëpia, këtë të garantoj.